Përshëndetje të gjithëve, emri im është Lindi dhe unë kam qefu shumë të luajë Minecraft. Qenka emri jëtë Lindi, unë mendoja se ke emrin Clown, sepse ma të kostum, vërtet po më duke si kërje në Minecraft. O, s'di math, kush është aji Stevie atje që po talë Lindi? O, aji është... Ai është djali i shefit. I kujt shef? Është, ai ka një kompani tepër të madhe dhe është tepër i fort. Dhe ai këtu mund të bëjë se çfarë të do të vet. Dhe nuk mundet as edhe profesori të t'i fol. Kështu që mos u ngatro me atë, sepse ai është tepër i rrezikshëm dhe është tepër i fort dhe gjyshpeshë është tepër i madh. O zot i madh, po pse duhet ta tallë Lindin? Po i gjdo her i ka pas me rakëzënkat dhe gjdo her i ka rrahtur të gjithë njerëzit. Po, vërtet? Po, Red, edhe për qatë arsye... Për qatë arsye, nuk asnjë nuk ngatrohet ma të, sepse ai është tepër i keq. Në rregull. Hajde ti, zotri, unë? Po, ti, hajde këtu edhe prezanto, para nxënësve tjerë. Në rregull, ose më thë erdhi rradha ime. Përshëndetje profesor Dave. Përshëndetje. Përshëndetje Lidi. Në rregull, të gjithëve, të gjithë klasa. Emri im është Red dhe çfarë do të them gjë tjetër? Thuaj çfarë thuash, më shpejt. Dhe unë jam një djalë qembullor dhe mundet më mësu shumë. Kështu që emri im është Red edhe shoku i dhomës është Deni. Po, kaç kisha. Në rregull ti ishe i fundit. Ky është e Redi edhe ky është Lindi, dy nxënës të ri dhe kështu tash të shkojmë sepse kemi sport. Hajde ne çuna më shpejt, shkojmë sport. Në rregull. Hey Deni, ti më pritëm pak se do dal deri në WC, pritëm pak edhe ose ti shko më mirë, edhe un kam ardhur vetë. A është nga Johan? Po, Red, është nga Johan. Hajde, unë kam e të prita ti. Në orën e sportit. Në regull. Shkoti. Me sa duket këto janë WC-at edhe... Hajde, më shpejt, pastroje. Në regull, unë kam e pastru të gjithin. O, së t'i madh, Stevie po i thot Lindit me pastru WC-en? Po, pse? O, së t'i madh, është tepër i keq. Edhe Lindin... Po e nget shumë, nuk e lirë ratë. Deri sot ta pastrosh të gjithën, atëherë të vish atje ora e sportit. Qa është duke ndodhur këtu? Asë një sen, nuk është biznisi atë ta dish se qa. Në regull, unë thjesht ka me dalë deri në banjë edhe dhe dalë për sëri. Në regull. Sa të gjithë janë atje, por Stevie nuk pelerat hiq Lindin, për qatë arsye po më vjen diçka i nat. O, të di math. O, për para se të shkoj, duhet të këqyrë se që ndodhë kënej nalt. A ka diçka, o, paska edhe ma shumë klasa. Kjo shko, o, paska edhe një katë tjetër. Qfar? Edhe një katë tjetër. O, zë ma, sa katë është kjo? Okej, ka me këqyrë se sa katë është. O, wow, qka janë këta senet? O zi madh, ko ka te për shkolle madhë, unë kam u këthy që tash. Rego, kam u këthy sepse u vdova pakës edhe për qatë arsye duna mu këthy. Okej, okay, shkojmë në katë parë, ko ka 5 katë ose 4 katë. Wow, qyre, wow, qka është ajo? Nashta ati është, wow, qyre ati është për sport, qyre edhe këto janë për me vrapu. Wow, qyre, nashta në i ditë kena me bo gara. Unë jam tepër i shpejt me thonë drejtën. Që po më duket se atje janë, sepse ato po më thanë se te kopshti. O, që ka këtu? Vo, pas ka një ogjak këtu? O, për me pjek sene. Vo, tyre, këtu muna me bo si një loj piknik ose diçka.
Tyre, kjo shkolla i ka që gjitha. Po ashtu edhe kalka atje. Po. Rregull, besoj se janë këtu. Po, tyre se çfar parku i bukur. Po, janë këtu. O, zoti i madh, tyre. Oh, çe, këtu po kanë. Okej, okay, erdha më në fund. Ku jemi në fund tret. Erdha më në fund. Okej, okay, sot këtu kena me bo sport. Në fakt, sot nuk kena me bo sport, sepse sot është ora parë. Kështu që juve të gjithë studentë mundi me këqyr një herë vendin, sepse këtu do t'i bëjm të gjithë ushtrimet për në sport. Do më thënë, kena me bo ushtrime dhe kësi senesh, do sfida, çdo sen kena me bo. Në regull, hidhi një sy. Në regull, kam me këqyr, wow. Tyre se çka shtëpi është kjo qësi. Oh. Nashta këtu muna me bo. Muna me flejt natën qofse në natë kënej. Tu qa ka këtu. Oh, me sa duke tu mrena. A ka nisen që s'ka. Me sa duke tu mrena muna me pff, nuk e kam i den. Me thonë drejten. Qka ka këtu. Oh, pas ka qësi sene. Nashta janë këta jënë për mu ushtru. Për me bo ushtrime. Nuk e kam i den. Po tyre se sa bukur është. O, oh, qyre edhe këto senet edhe këtu nuk e kom iden, po nashta muna më uzu me njëni tjetrin. O, oh, koka stivja te, qka jo duke bo ati stivi? Hajde, më shpejt, të thash. Qa është duke ndodur këtu? Qeret, unë jam duke rëmuar me këtë lopat për stivin. Pse? Nuk e kom iden. Qa të intereson ty mëre? Mua më intereson, sepse mjaft e ngave lindin të thash. Në regull, prej këtu, prej sot, nuk ime e nga. Ose, ke probleme mu. Probleme ty? O, zoti madh, a je mirë, Red? Hej, Red, a je mirë? Si ke halin? Qohu më shpejt. O, zoti madh, Red, a je mirë? Oh, më në fund të qua. Oh, që ndodhi këtu? Më në fund, u qua. që ndodhi? Po, ti u zënke, kishe një zënk me Steven. Qohu që të është. O, zoti madh. O, koka sa po më thëmë. Tepër e lodhshme. Fufu nga shkolla. Si ditë e parë ishte tepër ditë e bukur. Me thonë drejten vetëm se po më dhëm ende kraj edhe trupi i gjithi. Sepse më rahu gjeni stivit. Natën e mirë, instruktor. Natën e mirë. Sa më ka rahur gjeni. Në regull. Po kjo pula që bën këtu. O, zëtë i madhë, okej, kam e shku në shpi. Sepse, nuk e di është Deni e ndë këtu. Deni! O, nuk e rëda bashkë më atë, sepse a i rëthë pak më vëndë. Deni, ku është Deni qëtash? O, me sa duket nuk është. Okej, kam e shku me flejt direkt, sepse po më dhem shumë trupi. O, për para se të shkoj, qka mund të ketë këtu? Okej, okay, kam e shku, edhe pse është e për e frikshme. Red! Hej, Deni! Oh, u rëktheve! Oh, zimath, nuk e pash se qka kisha ty mrena, por u këthi Deni. Që unë vid me të qelderen? Natën e mirë, Deni. Natën, Red! Hej, Red. Qa ke tash Deni se po m'flijet? A mune me flet me ty, sonte? Pse? Sepse kam frik me flet vet, me thonë drejten. Qfar? O, zëti madh. Just one night. Just one night.